Dhe rikthehemi edhe një në studio të ndruar shikues, jam këtu me Besnik Tahirin, drejtorin e Institutit për Qeverisje Lokale në Kosovë, për të folur për dy tema. Ai sapo është kthyer nga një konferencë për qeverisje lokale që është mbajtur në Maltë dhe ku ka pasur një pjesëmarrje të shumë mysafirëve, edhe të nivelit të kryeministrave, të presidentëve, të zyrtarëve të lartë të shteteve pjesëmarrëse. Besniku ka qenë atje dhe ka prezantuar Kosovën dhe gjithashtu flasim pak edhe për ligjin për Prishtinën ose ligjin për kryeqytetin që tashmë duket se po shkon drejt përfundimit, nuk e di, edhe pse e kishim zotin Hasani para disa ditë këtu dhe tha që mund të marrë kohë kjo dhe është edhe faza e diskutimeve edhe në kuvent edhe me grupe tjera të interesit. Sidoqoftë, e zhvillojmë bisedën me Besnikun për të parë edhe çastin tuaj. Besnik, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Faleminderit që je këtu. Po flasim fillimisht për këtë konferencë ku ishte në Malta, apo jo, një konferencë radhës, duhet të thënë, ku ti prezanton, si më thënë, çështjet tuaja edhe Kosovën në të tilla konferenca. Po si shkoi, ç'a ishte ideja? Ishte pa nuk është probleme, qeverisja lokale nuk është problem vetëm Kosovë, çështja po në gjithë botën, për shkak se hipoteza kryesore kur të flasim për një shtet suksesshëm është kur thuhet se kur komuna ka rezultate, shteti është i suksesshëm. Për arsye se dora e parë e shtetit është komuna, pra shërbimi i parë i shtetit jepet tek qytetar përmes komunës, përmes qeverisjes lokale. Ishte konferenca e mbretërisë e Commonwealthit të mbretërisë së bashkuar, ishin 52 shtetet të Commonwealthit dhe ishte një ndër ngjarjet më të mëdha në 2 vitet e fundit sa i përket qeverisjes lokale në shtetet e Commonwealthit. U hap nga kryeministri i Maltës dhe për temë ishte kryesisht aspekti i financimit të pushtetit lokal, mirë po edhe tema që ndërlidhen drejt për drejt me inovacionet në pushtet lokal. Prezent ishin diku rreth 16 ministra të kryesisht të vendeve anëtare të Commonwealthit, pastaj kishte president të asociacioneve dhe kishte studiues të profilit tim, studiues kryesisht nga Mbretëria e Bashkuar dhe nga Unioni Evropian. Unë atje prezentova 2 çështje, kam bërë një punim që flet për rishikimin e mendësisë të decentralizimit. Pra, shumica e njerëzve që studiojnë për decentralizim flasin për nevojën e zbritjes sa më shumë të pushtetit të qytetarit. Kjo ka logjik në një shtet të zhvilluar, po në shtetet që janë në zhvillim dhe në shtetet që janë në tranzicion, dhe që burimet financiare i kanë të vogla, në qoftë se nuk ka konsolidim të qendrës, pra në qoftë se nuk ka qeverisje të mirë në qendër. Decentralizimi në nivelin e më poshtëm mund të ketë sfida të mëdha. Për arsye se prap diskrecioni i qeverisë qendrore për të investuar, për të bërë projekte në komuna është shumë i madh, që nëmë kupton në një masë të madhe e nënvlerëson funksionimin në komunë, edhe pse përgjithësia është poshtë. Me e thonë pak ma troq, kjo mundet me qenë shumë e mirë në letër, po kur vjen në zbatim në praktik është shumë problem. Dhe çfarë po propozon, çfarë duhet të ndryshojë ta zënë në rrethana tona, se kjo decentralizimi është një temë në fakt shumë e vjetër dhe ku është punuar, nuk e di nëse mund të quhet shumë ose jo, po është punuar në këtë aspekt. Po në praktik nuk e di si e kemi dhe si po funksionon dhe çfarë po propozon që të ndryshohet. Në rrethanat tona un kam bërë një propozim. Ai propozim është që të rishikohet në radhë parë politika e decentralizimit dhe sistemit qeverisjes në Kosovë. Normal që ne nuk mund të ndryshojmë në plotni, për shkak se ne kemi pakonatisarit, e cila kërkon 2/3 e shumicës sërbe, mirë po çka mujë me bo është me u dakordu që qeverisja lokale dhe regulativa që rregullon sistemin qeverisjes në vend, paka shumë i ka skadu afati, i ka skadu për shkak se ne këtë kemi bërë para 10 viteve, mbi hipotezën që të jemi sa më gjeneralë, që sa më shpejt të përgatitemi për të shpallë pavarësinë, ndërsa tash duhet të jetë hipoteza çka e zhvillon vendin. Domthonë krejt rregullativa duhet me qenë që ta bëj Kosovën konkurruese në zhvillimin ekonomik, në lehtësira në thithjen e investimeve dhe në një qeverisje sa më efikase në terren. Pra mbi këtë hipotezë tash më ndryshon. Por me bë këtë nuk mujë me e bë çu kemi bërë përpara, një ligj për pushtet lokal, një ligj për prokurim, një ligj për një çështje tjetër, po duhet të bëhet një rishikim funksional i sistemit qeverisjes në nivel vendi dhe pastaj një rishikim funksional për komunat. Për komunat do të me pa çka është si kompetencë dhe a ka resurse, a ka mjete me u zbatu, pra në qoftë se nuk ka mjete, nuk do të mjalon një përgjithësi kryetarit, i cili nuk mund të realizojë në mungesë të resurse. Pra duhet ketë një
duhet të ketë një bashkëdyzim të thellë, një bashkërëndim të një vlerësimi shumë ma dinamik dhe shumë ma gjithëpërfshirës dhe mbi të ta ndryshojmë këtë sistem i cili nuk është ka funksionon. Kush duhet ta bëjë këtë analizë, Besnik? Kush duhet ta vlerësojë nëse po funksionon nëse jo përveç jush? Këtu janë dy zane, do thotë këtu në radhë parë ka shumë, do thotë këto mund me ka studiues të ndryshëm që mundin me ardhë dhe realisht me pak fjalë me ta dhënë drejtimin. Ajo që unë dua të them është se pak a shumë na e dim çfarë është problemi. Domthonë e din edhe qeveria e din, edhe në kuvend, edhe partitë parlamentare, edhe qeveria, edhe opozita, e din studiues pak a shumë ku është problemi. Na duhet, për shembull, nëse shohim agjencionet ekzekutive, është një numër i madh i agjencioneve që ne nuk dimë ku ne raportojmë. Nëse i shohim ministritë, ne duhet t'i rregullojmë me ligj numrin. Nëse i shohim komunat, ka për shembull 28 kërkesa për komuna të reja. Si shteti duhesh mi dhoni përgjigje. Secilit lokalitet. Dhe pse ja përgjigjen kur të krijon kriterin. Duke kriju kriterin, dikon e kualifikon, dikon e diskvalifikon. Mbi këtë bazë. Këto duhet bërë, fatkeqësisht nuk kemi pas kohë. Arsyeja ka qenë shumë e thjeshtë se ne kemi qenë në konsolidim të shtetit, diçka që ma tha dikush në konferencë shumë interesant, tha për një cikël të jetës, pra për një cikël jetësor, për mua dhe për ty për shembull, 20 vjet janë mëdha se për shembull unë kam pas 20 vjet, 22 vjet, 23 vjet në vitin 1999, sot i kam 43. Kështu që ka kalu një cikël jetës, po për shtet ndërtim, për një shtet 20 vjet nuk janë kurrë. Kur shohim, kur themi mbrapa Kosova ka arrit disa rezultate serioze, po për me qenë konkurrues në Bashkimin Evropian, reforma duhet të jetë më e thellë dhe më e prekshme. Po aty desha të dal pak edhe Besnik, domethënë apo kthehemi prapë në pikën 0, domethënë pas gjithë kësaj pune që është bërë të themi jo, kjo nuk vlen, duhet të kthehemi atje ku ishim ose në vend numër, po mbesim gjatë gjithë kohës duke rishikuar politika që ka vendosur dikush edhe duke i kontestuar pas një kohe. Problemi është kështu. Ne nuk i kemi ndërtuar ligjet tona. Domethënë 70% që unë kam qenë atë kohë kryeministri. Dhe atëherë në atë kohë ka qenë ajo. Ne kur e kemi bë kornizën ligjore, shumicën e rasteve na kanë ardhur të gatshme. Dhe pastaj ligjet që janë themelore, për shembull për numrin e komunave ne e kemi përcaktuar në Vjenë. Nuk e kemi përcaktuar këtu, pra nuk ka pas debat çysh duhet me kon Kosova, si duhet me rregullu Kosova me marrë një drejtim të caktuar. Po kemi pas një atër propozimet tona? Po ka pas, nuk ka qenë që ka pas, afati kohë ka qenë shumë i shkurtër. Për shkak se ne gjithë kohën jemi përgatitur për me shpall pavarësinë. Pak a shumë edhe ne kemi lidhur çat kërkojmë, apo jo? Absolutisht. Tash është një rrethon tjetër, ka dinamika më të shpejta, më të mëdha, duhet me marrë seriozisht, duhet me pas për këtë temë duhet me pas pashtu edhe pajtim më të gjerë, pajtim realisht më thon pajtim kombëtar, për shkak se duhet me u prek disa elemente që janë tu e pengu zhvillimin. Dhe nëse ne vazhdojmë me injoru, atëherë realisht sistemi nuk mundet me derivu rezultat në teren dhe për rrjedhoj jeta e qytetarit është me adapt. A të flasim edhe me terma shumë praktike edhe për qytetarin dhe për shikuesin. Qa nuk po funksionon në një mënyrë dhe që duhet të rishikohet dhe duhet të ndryshohet në nivel të komunave? Por që po ta marr për shembull të gjatë gjithë fushatës është fol për punën e suficitit. Për shembull ka një diskrepancë të madhe mes ligjit për buxhet dhe ligjit për prokurim. Pra komuna e ka një dot caktuar me diku mund të shpenzon. Përderisa komuna e ka të drejtën për me thith të drejtat të hyrat vetanake deri në fund vitit. Krejt bazenin, na gjithë lojmë borxhet i paguajmë në fund vitit. Krejt hyrat që vinë, domethënë prej një periudhe kohore, prej tetorit, prej nëntorit, deri në dhjetor, në atë periudhë kohore nuk mund të shpenzon. Dhe duhet me u bart prej viti në vit. Kjo duhet me u harmonizu. E para, e dyta, nuk mund është me jap përgjegjësi komunës, kur si ke jap financat. Ja ke jap të drejtën për me menaxhu qendrën, për shembull qendrën sociale, po s'ka asnjë buxhet. Këtë ja ke nal me vetura, me kompjutera, me buxhet, me krejt, ja ke ndal. Pastaj, ti po thuç 14 komuna të Kosovës janë nër 20.000 banor. Po mos ishte një kontingjent financiar që e ka jap ish ministri Horti, që ka qenë vendimi drejt. Ato kanë pas me bankrotu. Komunat e mëdha, 7 komunat e mëdha, për shembull, shiqoni, kanë hyrë obligime kryetar, do thotë në këtë mandat, obligime të cilat shkojnë deri në vitin e 3 mandatit të një kryetari të arshëm. Qysh me u planifiku buxheti? Kjo është qeverisja. Qysh mundesh me pas 80 agjencione në shtet, të cilat nuk kanë vit qartë hierarki të raportimit. Qysh e shfrytëzojmë në raport të mirë të auditimit
për me lëviz. Si do ta rregullojmë këtë çështjen e emërimit politike, si do ta ndajmë administratën. Këto janë elementet që duhet me I bë, për shkak se nuk kemi mujt na me shku përpara pa këto elemente. Sa më shpejt që I bëjmë, ma afër jemi Bashkimit Evropian, jo vetëm ma afër jemi në akses të fondeve të cilat e zhvillojnë Kosovës. Nuk është zhvillu Malta e as Kroacia vetëm me tyrat e tyre vetanake. Se s'mujnë. Ose funksionimi I komunave të vogla. Vetëm ja japin një shembull. Ktu flasim për komunat s'po punon, s'po mund. Poreçi, që është një komunë e vogël, shumica në Kroaci, ka më shumë tyra vetanake se 20 komuna të Kosovës. Zagrebi se 20 komuna bashkë. Po. Zagrebi ka buxhetin gati të përafërt me të Kosovës. Që kjo është Kosova, tash na duhet me fol seriozisht mbi këto tema. Këto tema janë bajatshme për qytetarin, se qytetari ka probleme rrym, ujë, nuk ka ndoshta nxemje tash ai që më gone dhe thotë çka po flet ky djalë për këto tema të larta. Ajo që unë dua të them që këto janë tema të domosdoshme për me ecë në shtet drejtim të synimit që ka të antarësimit në BE. Nuk është vetëm demarkacioni, nuk është vetëm kjo lufta për komunikimin. Këto janë parakushte. Po parakushti kryesor për me qenë barabartë në Bashkimin Evropian është kur ti e ke përvetësu një kulturë të menaxhimit publik ashtu siç parashihet. Punë që ne mund t'i bëjmë vetë, apo jo, pa ndihmën e të tjerëve, por që duhet të ketë një vullnet edhe një gatishmëri ndihmë. Po problemi është për të ndihmë ata. Shiqoni, na kemi qenë po ashtu kemi pa një bashkësia ndërkombëtare, po ashtu ka pas një qasje jo serioze ndaj Kosovës. Nuk mundesh ti me është një fjalë që unë e sfidoj për sa I përket pushtetit lokal. Thuhet think globally, act locally. Mendo globalisht, vepro lokalisht. Unë e kam bënë në punimin tim e kam bënë pozicion tjetër, po them act and think locally. Mendo edhe vepro lokalisht. S'mujën për shembull, nuk mujë me bart kontekstin e sistemit kushtimisht të Gjermanisë në Kosovë në tënësi. Për shkak se është modeli pa aplikueshëm. Praktikat e mira mujnë me u bart prej një shteti në një shtet apo prej një kulture në kulturë, vetëm atëherë kur ato kanë efekt në teren. Në momentin kur nuk ka efekt, ajo është e pashfrytzueshëm. Dhe përrjedhoj është shpenzim jo racional. E ki rastin e ndërmarrjeve publike. Na kemi bërë një ligj I cili ka 2 adresat llogaridhënies. Për shembull, po flasim për ujë. Bordi është I përbashkët. Rol ka qeveria qendrore, rol ka komuna. Tash kush është përgjegjësi kur s'ka ujë? Krejt shkojnë te kryetari. Përderisa do thotë janë 2 adresat llogaridhënies, nuk mundet me pas funksion. Nuk mundet me qenë ministritë e linjes për shembull me pas diskrecionin për me investu në komunë si dojnë vetë. Nëse ministria kushtimisht, po them, arsimit do të me kujdes për cilësinë. Për cilësinë arsim të lartë, për cilësi, për mbikëqyrje. Po jo me u bë ministri që ndërto shkolla. Për arsye se atëherë ajo ka rolin plotësisht tjetër ose e rrugëve. Mbi cilin kriter ne çojmë një rrugën në Prishtinë, e në rrugën tjetër nuk e çojmë podije. Mbi cilin kriter? Këto këto janë të raportueshme, këto kanë qenë të raportuara edhe në programet, edhe në raportet e Bashkimit Evropian, janë që elemente domosdoshmë që e bojnë qeverisjen. Qeverisja do thotë është shumë e rëndësishme që të gradualisht të rishikohet. Dhe e fundit, si çdo shkencë tjetër, për shembull, po flasim për mjekësinë, mjekësia ka evoluar shumë. Teknologjia informative ka evoluar shumë, edhe shkenca e politikave publike, qeverisja ka evoluar shumë. Po ta marr një shembull. Në Australi u takova me presidentin e Asociacionit të Komunave të Australisë, edhe më tha një sen shumë interesant. Në qytet Tinaj, ishte kryetari një qyteti 25.000 banor, për shembull për raportimin e problemeve, e bënte vozit si që vozit kontenerin, që i mbledh mbeturinat. Po, një aplikacion të vogël, e shen një grop, e prek, I shkon informata komunës edhe vepron. Pa harxhu, domethënë me një aplikacion të vogël. Pra këto aplikacione na duhet me I pa. Unë e di që këto janë të pa aplikueshme në zonat rurale, po janë shumë të aplikueshme në 7 qendrat rajonale. Secili njëri gjithë ditën është me telefonin. Duhet shumë klika mandej për se grup. Po më trego, kush duhet ta marrë iniciativën? Po kthehemi edhe një herë te ajo që duhet ta zgjidhë dikush këtë problem. Duhet ta marrë përsipër, a duhet kryeministri, a duhet qeveria? Duhet qeveria, unë kam pas një diskutim edhe a duhet guxim se a prish disa matematika, disa llogari. Po lidhëm tash edhe tek ligji I Prishtinës. Kryeministja Radinaj. Mos u thellë se flasim më pas për. Do thotë kryeministja ka vullnetin për me ul me trajtu këtë temë shumë seriozisht.
ajo që duhet bëhet, duhet këtë pashtu një dakordim politik për këtë drejtim. Për shkak se si në kohën kur e kemi bërë atisonin dhe jemi dakordu, ka pas një tavolin ku gjitha subjektet kanë diskutu, prap duhet me u dakordu se si duhem ta kemë rregullimin shtetënor. Që më smart nesër, domthonë me pas ndrim qeveria dhe me pas ndrim të sistemit. Sistemin duhet ta bëjmë mbi atë që të jemi konkurrues dhe të jemi të fuqishëm në synimin tonë për integrim BE. Jo vetëm në integrim BE, po të jemi edhe konkurrues ndaj shteteve të rajonit. Ti nuk je konkurrues sot me Maqedoninë. Maqedonia ka politika shumë më të favorshme për investime kapitale. Po flasin në Kosovë për partneriatin publiko-privat. Më falni, kur një rol komuna nuk ka. E ka rolin me i kalu disa procedura, po një sër vendimesh duhet marrën qendër në mënyrë që të zbatohet. Që burokracia e panevojshme. Është burokraci plotësisht e panevojshme. Është e nevojshme, po ajo mund të thjeshtësohet në një. Absolutisht, për Shqipëria i ka bërë disa reforma, tash sfundi më thoni ka bërë në këtë aspekt. Po edhe ajo ka ndodhur vonë, pasi që krejt prona publike është shpërdoruar, atëherë ka ndodhur reformat. Ja, po më trego, a prishin disa matematika aty, po them kuptimin asaj që disa agjencive u zvoglohet roli, edhe dikuj mund të shikon me kjo. Duhet më prish. Duhet me u prish. Çfarë bie kjo, që disa agjencie duhet të mbyllen, të mos funksionojnë më? Po disa agjenci absolutisht, disa agjenci që nuk kanë, shiqoni kur e ka konceptin e agjencioneve, e ka nis Margaret Thatcher. Ideja kur ka ros burokracia e madhe, ajo kur ja kanë spjegu sistemin qysh funksionon një shërbim i shtetit, ajo ka unë kjo qysh mundet me, për shembull, me dhonë një zyrtar një vendim, e për këtë zyrtar me pas një miratim para prak prej shefit njësis, shefit divizionit, drejtori departamentit, sekretarit përhershëm ministrit. Edhe është kriju agjencioni. Agjencioni është i raporton drejt për drejt, ose ministrit dhe shkon drejri poshtë për me dhonë shërbimin, ose është agjencion që i raporton parlamentit. Po në qofë se agjencioni nuk ka shërbim, s'duhet me qenë shërbim. Për shkak se agjencioni ka logjik vetëm kur e ka diskrecionin të plot vendimarrje shefi ekzekutiv. Dhe është qeverisje korporative. Dhe mbi këtë bazë, ose është korporative, ose është qeverisje lidhëm ngusht me vit shkurt llogaridhënies tek ministri. Tash nëse nuk ka shërbim, na s'duhet me pas ata agjencion. Po kjo nuk duhet me u bë mbi bazën se apo më pëlqen mua një agjencion apo jo. Kjo duhet të funksionojë mbi një vlerësim të thellë se si duhet të riorganizohet administrimi publik i shtetit, administrim këtë që e kthen, do thotë administrata duhet të kthehet në lehtësues të facilitor zhvillimit, jo në diçka që konsumon zhvillimin. Fatkeqësisht në momente të caktuara, do thotë administrata po e konsumon dhe mbi këtë bazë duhet ndodhen. Edhe një pyetje të fundit, di që nuk është tema kryesore, po për fundit për këtë pjesë në fakt, për komunat e reja, se the që ka disa kërkesa dhe vijnë kërkesa vazhdimisht nga komunitetet të caktuara dhe nga qytetarët të vendeve të ndryshme për krijimin e një komune të re. A ka nevojë më dhe është i përmbyllur ky proces? A mund të quhet i mbyllur paktën për një periudhë kohë? Shikoni, kjo është prap nuk ka përgjigje po jo, dhe nuk ka përgjigje gjenerike. Tash shikoni, ne në institut i kemi bë para 4 vjetë e kemi bërë një dokument ku i kemi paraqit kriteret për mbi cilën bazë do të themelohet një komunë. Tash, ka pozicione që thonë s'ka nevojë për komuna, se nuk ndihmojnë. Po ka shembull në Kosovë shumë të mirë që komuna ka ndihmu. Shiqoni Hanin e Elezit, shiqoj Unikun, shiqoj Graçanicën, shiqoj komuna tjera, Mamushën, nuk dia keni qenë në Mamush. Po është mirë me shku me marë fotografi që ka qenë Mamusha në 2008 dhe si është Mamusha sot. Po kjo është një realitet tjetër. Qa du të thonë që argumenti kundër komunave për shembull është e vërtetë që Klokoti është Klokoti Parteshi janë komuna shumë vogla, nuk kanë veçëndrueshmëri, po na e dim si kanë ndodhur, nuk kena punë këto me shef. Na kemi bosë, kemi qenë, do të ka qenë një vendim politik për me shpall pavarësinë, për me bërë një argument që unë tash po e sfidoj. Nuk jam të thonë që duhet këto komuna me u mbyll. Po ajo që po them është duhet shohim se a kemi nevojë apo të japim një përgjigje. Pe marrën e shumë gjithmonë marr shembull Zhegrën për shembull. Nuk ja keni qenë, do Zhegra është një lokalitet shumë interesant. Ka parametra, ne kemi në studim për Zhegrën, ka parametra. Ka kërkesë vazhdueshme edhe nga ajo pjesë. Ai ki Orllanin, e ki Rogovën, që ka një farë distance, po për të gjitha këto duhet në radhë parë të ketë një kriter, pastaj mbi këtë kriter duhet të ketë një përgjigje specifikisht dhe pastaj të shohim. Definitivisht komuna është barë për shtetin, po mundet me u kthy edhe në lehtësues, ose ka mekanizma edhe tjerë. Po, normal, për ofrim të shërbimit, po ka edhe mekanizma tjerë, për shembull, ka mekanizëm ku përmes bashkëpunimit ndërkomunal, e marrim kushtimisht
për marëm shembull Prishtinën po Dujeven, dojnë me dhonë diçka Arlanit ma shumë, merren vesh të është bat lava aty, edhe merren vesh fillimisht për 4 vjetë, edhe nivi bugjetore, edhe nivi bugjetore po Dujeva e Prishtina, për me pas një njësi pak nën komunale, të cilën me qenë pak kreativ. Kur fola për shkencën, edhe qeverisja, edhe politikat publike kanë evolu, nuk i nevojë ti me kriju një komunë. Mund është përmes fondeve të përbashkëta me mujt me financu një njësi që rritë cilësinë edhe që e fuqizon këtë rast turizmin, për shembull, ne kemi sa kilometra kemi, ma pak se 20 kilometra kemi, Matlllavën e mund me shfrytzu. Absolutisht. A të vlase pak edhe për ligjin për kryeqytetin, ka shumë diskutime për ligjin për kryeqytetin, një diskutime që kanë nisur këtu e shumë vite më herët, po duket që ka marrë, po them, një rrugë tash edhe po konkretizohet si ligj. E ke lexuar sigurisht, e ke analizuar. Sa është i favorshëm ky ligj aktual për kryeqytetin, për Prishtinën? Kështu. E para, qytetari i Prishtinës dhe i Kosovës do të më ditë që ligji i Prishtinës nuk ka diçka që bëjmë për çef. Për dallim prej ligjeve tjera, ky është ligj kushtetues. Është në Kushtetutën e Kosovës që thotë kryeqyteti do ta ketë ligjin e vet veçantë. Pra nuk është obligim kushtetues me bë ligje, që nuk kupton duhet ndo. E dyta, sa i përket cilësisë së ligjit, unë kam bën një studim vitin 2015 dhe kum propozu me nda në zona Prishtinën. Në zonën urbane, zonën ma shumë rurale, me i barë departamentin, për shembull bujqësisë me bajt në Besi, të turizmit malor me bajt në Ngrashtic, e kështu me radhë mi kum pas disa inovacione, që në fakt ka ra poshtë për shkak se e preke shumë sistemin. Dhe ka ardhur ky ligj, i cili ky nuk është ligji më i mirë, po ky ligj rregullon do problemet Prishtinës. E rregullon probleme me ndërmarrje. Problemin e ndërmarrjeve të reja, apo jo? Po ndërmarrje normal të reja. E rregullon problemin që lidhet drejt për drejt me spitalin. I jap 4% më shumë buxhet. I jap buxhet më shumë asamblesë komunale, domethënë çaj 4% që mundet me u përdor për asamblen komunale. Tash unë i uroj këta asamblesë atërisë në Prishtinë, po këta kanë si të shkojnë për 1 muaj, 2 muaj për përgatitur që kanë mu dëshpëru. S'kan zyre, nuk kanë kushtet punës, nerën muaj të shkojnë. Pagat edhe ashtu kanë shumë vogla. Pagat s'kan pagat ata. Them pa pagat, është merr çfarë domethënë. Kështu që çfarë duhet të them, duhet ta funksionalizojmë asamblen. Ky ligj i ndihmon këto veprime. Pastaj i jap më shumë përgjegjësi, i jap më shumë mundësi kryetarit përveç, dhe mbi këtë bazë esim. Unë nuk është që jam shumë i kënaqur me këtë ligj, po është një ligj i mirë i cili i rregullon do çështje, edhe i cili është obligim kushtetues, edhe është realisht marrë tash më me kthy edhe një ligjin mbrapa. E kështu më radh. Po ka nevojë të plotësohet Besnik se ka dhe reagime të tjera, për shembull ka disa propozime të tjera. Unë e kam taku zotin Hasani për shembull, që ai thotë se duhet i bashkohen të komunës qinje. Po unë e kam taku zotin Hasanin, Najt Hasani, që është kryetari i komisionit parlamentar, edhe më thonë që më ka ardhur shumë mirë se më ka thirr. Kemi taku, kemi ndajt në zyret tona, kemi diskutuar gjën e gjatë. Më ka ideja pse po them më ka pëlqyer se u pajke u shikë shumë mirë që ka një kujdes, po don që ta bën një ligj më të mirë, dhe kjo është shumë mirë kur një deputet don me jap një vlerë të shtume në komisionin parlamentar. Dhe unë ja sharova këtë pozicion, ja jap edhe pozicionin tim se si e pata shkruar në 2015. Ajo pozicioni jam or ligjit më kalu. Në këtë formë si është? I mundet me u përmirësu në komision, ka mundësi me u përmirësu, po nëse kthehet, ja pafshin hajrin edhe një i vetë me metë pa leqë. Të paktën, po të zëm, ka kalu në leximin e dyta, po në cilë fazë kaloj? Tash është në komisionin parlamentar për qeverisë lokale. Po e pret një rrugë tjetër, deputetët tash i kanë vrejtjet e tyre, janë grupë tjera të interesit. Ky komision duhet ta rishikoj, domthonë ky komision e ka të drejtën me rishiku, me i dhënë do të thotë komendet e veta, propozimet dhe pastaj me shku në parlament në 2 lexime dhe me kalu. Po ashtu është një rrugë, se edhe deputetët sigurisht i kanë mendimet e veta, janë grupet e ndryshme parlamentare që kanë propozimet të ndryshme, janë mandej edhe shoqëria. Por ndoshta është mirë edhe me diskutu edhe njerë këtë me sharu.
Po pozicioni jam është ky, do të thotë normal që ky nuk është ligji më i mirë, po është ligj që i rregullon do elemente shumë të rëndësishme. A rregullon çështje, si më thon, thelbësore të ndryshme në përshkrimin e asaj çështje thelbësore? Po ndale. Tazëm te buxheti, se zoti Hasani tha për shembull që ka një dallueshmëri shumë të vogël në buxhet dhe nuk është që zgjidhen shumë probleme të tjera për shembull. Edhe ne po kemi një përshtypje që momentin kur e kemi ligjin për kryeqytetin, do të kemi shumë më tepër investime, do të kemi shumë më tepër buxhet. Do ta japin një shembull juve dhe publikut të Kosovës. Mas pari, nuk duhet kryeqyteti me pas buxhet shumë të madh prej nivelit qendror. Se kretë kryeqytetet e botës, buxhetin e vet e ndërtojnë mbi të hyrat vetanake. Shiqoni veç për ta japin një shembull. Johannesburgu është në Afrikën e Jugut. 78 buxhetit vet e ka të gjeneruar midis Afrike prej qytetarëve dhe të kryeqytet. Për shkak se këtu është ekonomia, këtu janë mundësitë, këtu janë tatimet në pronë, këtu janë lejet e ndërtimit. Nuk lejet e ndërtimit, sa leje japën të ndërtimit hani e lezet. E ka veç një ndërtim të lartë, veç një ndërtes të lartë. Do thotë, këtu është gjenerimi, nuk duhet, është gabim shumë i madhë, ne me i qitë buxhet shumë atë madhë Prishtinës prej buxhetit konsolidum në shpinë të 37 komunave tjera. është gabim shumë i madhë. Ne duhet t'ja japim një buxhet që i rregullon disa funksione, funksionin në asamblejë komunale, që e fuqizon asamblejën komunale, dhe shpresoj që do të bëhet një rregullore për shpenzimin e këtij buxhetit sakt. Sa shkon në asamblejë, sa shkon për staf që nevojiten më shumë në disa sektor, dhe pastaj janë përgjegjësitë, ndërmarrjet, fola për policinë, fola për spitalin, fola për çështje të tjera që e rregullojnë funksionalitetin. Ndërmarrjet publike për shembull e rregullojnë me automatizëm ky ligj për ndërmarrjet publike, ta zëm çështjen e pallatit të rinisë, kuptimin se ja, ky s'e rregullon. Nuk e rregullon. Ja, ky ligj nuk e rregullon. Nuk, ligji nuk e rregullon pallatin. Ç'a duhet bëjmë? Në mënyrë që pallati të rikthehet qytetarëve të Prishtinës, mos diskutohet. Kryeministri ishte kogja i sakt për punën e pallatit të rinisë. Pallati i rinisë është edhe kjo është një farë tregimi që lyp një farë analize. Për shkak se edhe komunat përreth, që në atë kohë kanë qenë pjesë edhe të Prishtinës, po edhe ata kanë pagu. Obiliqe, Kosova. Po, kështu që duhet me diskutu mirë, po në atë kohë kanë qenë lokalite shumë të vogla ose kanë qenë pjesë e Prishtinës dhe mbi këtë bazë kanë bërë pagesën. Menimi jam është që duhet me u kthy qytetit, mos si me u kthy, aty është një pronë shumë e rëndësishme, është në zemër qytetit, është pronë që mund me kriju me qindra miliona euro efekt për qytetin. Ti për shembull shiqo Birminghamin midis qendrë, ka qenë poshtë një pronë, nuk e kanë marrë më pallat. Se ka marrë stadionin midis Prishtinës. Ti mundesh me marrë një stadion për nuk mundesh me marrë stadionin kombëtar midis Prishtinës. Po ka pas inovacione të tjera që kanë gjeneruar zhvillim dhe tyrave tanake më shumë për komunë. Por edhe kjo është temë për mu diskutu, definitivisht me met te kryeqyteti, po forma duhet me i diskutu, do të thonë pak më thellë. Nuk kemi kohë të futemi aty pak më thellë për ta diskutuar, është shumë interesante kjo. Besnik, faleminderit shumë që ishe në programin e Mëngjesit. Faleminderit edhe jush. Të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, vazhdojmë tutje me material tjera dhe me Delfinën.